Ka filluar një testim në vende të ndryshme të botës për të parë rezultatet e përdorimit të ilaçeve kundër malarjes për COVID-19. Luneta nga Kubi na jep më shumë detaje. Po, Bruna, sot në Mbretërinë e Bashkuar, mjek dhe infermier që janë çdo ditë në kontakt me persona të prekur nga COVID-19 po testojnë përdorimin e dy ilaçeve kundër malarjes, chloroquine dhe hydroxychloroquine, që janë pikërisht këto dy ilaçe që po përdoren për të parë nëse kanë efekt pozitiv apo jo në mos infektimin me COVID-19. Dhe janë pikërisht këta që po e testojnë fillimisht pasi kanë kontakt të vazhdueshëm me persona të prekur nga kjo sëmundje infektive. Ky studim që quhet COPCOV është një studim që po drejtohet nga Universiteti i Oxfordit dhe do të përfshijë më shumë se 40,000 mjek dhe infermier në Europë, Afrikë, Azi dhe në Amerikën e Jugut, pikërisht për të parë nëse chloroquine dhe hydroxychloroquine kanë efekt pozitiv në mos infektimin me koronavirus. Disa ditë më parë, pikërisht në 18 maj, ka qenë presidenti Donald Trump që ka thënë që po përdor hydroxychloroquine pikërisht kundër simptomave të COVID-19 nëse do të prekej pikërisht para prej kësaj sëmundje infektive për ta parandaluar atë dhe ka pasur persona të shumtë që janë treguar shumë skeptik, sidomos ekspertët, duke thënë që nuk është miratuar ende përdorimi i këtij ilaçi ose medikamenti kundër malarjes pikërisht për COVID-19, ndërkohë që presidenti Trump ka thënë që ka dëgjuar histori të mira lidhur me përdorimin e këtij medikamenti. Por ka qenë edhe profesori i Universitetit të Oxfordit, Nicholas White, që ka thënë në të vërtet, ne nuk e dim akoma nëse chloroquine dhe hydroxychloroquine mund të jenë të dobishme apo të dëmshme kundër COVID-19. Dhe në këtë mënyrë, pikërisht për këtë, po merret edhe ky studim në vende të ndryshme të botës, Bruna. Të falenderoj Loneta për këto informacione që lidhen me efektshmërinë e testimit të ilaçeve kundër COVID-19.